O zo, edhe një fenomen tjetër është interesant në TikTok të Audionuri, është një person anonim, kuptohet se me emër mbi emër ka frik, ama bukfalisht pa hiperbolizim mbi 100 herë e shan Zotin në komente. Pejgamberin musliman disa më. Domethënë kjo është islamofob. Si e kishe komentuar kët? Çme ndurit e ti? Njerëzit tillë gjithnjë kanë qenë në histori dhe ka pas edhe në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Njerëzit janë marrë me sharrin dhe fyrën e Islamit dhe të muslimanëve, madje edhe të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po a thamë me plot përgjithësi se shumicën e këtyre njerëzve Allahu prej kësaj dunjoje i ngjan dhe ua merr fytyrën. Ai që ka marrë guximin me shajt Allahun azza wa xal dhe me shajt Muhamedit sallallahu alajhi wasallam ja ka vulos vetvetes një admëri të keqe dhe një përfundim jashtëzakonisht të keq. Që vetë Zoti i Madh e din se çka i pret këto njerëz prej kësaj dunjoje në shumicën e rasteve. Njëkohësisht ju tham edhe muslimanëve dhe besimtarëve që të mos merren me kësi njerëz dhe të ignorojnë në formë totale, të algjësojnë dhe të minimizojnë këto njerëz dhe të mos ju japin përgjigje. Sepse fakti kur japin përgjigje ne ju shqem. E japmi vullnet që ata alëm atë për të merren. Andaj në disa raste na kur japmi përgjigje faktikisht atyve me automatizëm kemi dhënë material që ata alëm atë për mu marr me ofendimin e tyre kundrejt Islamit dhe të muslimanëve. Andaj ignoroni dhe mos i përfitni këta njerëz se këta janë ignorantë para vetë dhe njerëz se të nënçmu madje edhe në shtëpitë e veta. Se pak me qenë këta njerëz faktor nuk kanë kohë mu marr me kësi gjëra të ulta. Pak nëse janë familjar, kanë evlat, kanë bashorte, kanë punë, kanë autoritet, nuk merren me kësi punë. Njerëz të masit ligë dhe njerëz pa kur një far karakteri dhe fytyre, ata zakonisht merren me kësi gjëra të ulta, ofendime dhe nënçmime kundrejt Islamit dhe të muslimanëve. Andaj Zoti na ruaj dinin dhe imanin e këtyre njerëzve, Allahu azza wajalla i dal të hakosh siç din më së miri. Allahu subhanahu wa taala. Çfarë të gjendje këtyre që shon në Islamin? Valla mirë për ata, në ditën e gjykimit miliona argumente fetare ka se këta njerëz me bovakime ndru jetën, çka gjendje sikur që janë, përfundimi i tyre është xhenemi i vrasë dhe i jashtë. Që Allah ka përgatitur për njerëzit e tillë që shajnë Allahun dhe të dërguimin e tij, Zoti na ruaj të mos na sprovojmë me kësi gabimesh. Amin Allahu subhanahu wa taala.